Përshëndetje dhe mirë si u gjejmë edhe sonë të shikues të nderuar edhe të drejtë për drejtë me emisionin tonë dhe të juajin provita është kjo emisioni fundit për këtë vit dhe si zakonisht gjatë viteve të kaluar edhe si vjet. Në emisionin e fundit për këtë vit, ne do me thënë tëftuar kemi këtu nga përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë, më saktë zëvendës Ministrin e Shëndetësisë, por nga ana tjetër kemi do me thënë derin që va prezentojmë edhe një mjek tjetër i cili si shumë bashkadetar tanë vendosi që këtë fund vit ta kaloj këtu në vendlindjen e tij. Kemi bashkë me ne doktor Florin Cuculin, i cili është nga Kërçova, por punon dhe jeton në Zvicër. E ne bashkë me që të dy tëftuarit, fillimisht ti përshëndes dhe t'ju dëshiroj mirë se ardhje në provitën e sontme të fundit për këtë vit. Kisha dash të trajtojmë shumë tema, ndoshta edhe pak tema më të lehta jo, por disi më të kafshme dhe pak më të... Mos jemi ka që temat prekshme si që është Covid-i, doktor, por kemi një lajmë të mirë se numri i të prekurve është ullur dukshëm. Dhe tani, në fillim të emisionit, çfarë po ndodh tani? A mund të jemi pak më të relaksuar, apo jo? Pa tjetër, faleminderit për ftesën, është vërtet kënaqësi që të jem pjesëmarrës në këtë emision i cili është i fund vitit, është një emision që neve na e begaton gjë të hëne, dhe neve na e begaton në jep kësi informacione, me këto lëvdrata unë, ndoshtë e më pak i te, për të po sinqerisht prapë duhet ju lëvdroj, se jeni permanente dhe jeni shumë kam gullse, edhe për kundër kushtet e në të cilit punoni, dëshiroj që të uroj juve një, si themi, edhe një vit të arshëm të mirë, po nërsi edhe më e madhe është, si thojnë ajo kokra e qeshis në kretë këtë tortën e ditës mbrëmjes së sotme është kolegu im, shoku im, edhe mos them misafir jon se di sa im kush ku është misafir, po është një shok, një mik, edhe faleminderit shumë që ju kujtuat na bashkoni kështu bashkë me një tavolinë me Florimin. Faleminderit edhe për ardhjen. Doktor Florim, shumë faleminderit edhe unë për ftesën. Unë mund vetëm të bashkangjitem fjalëve të shokut tim, mikut tim nderuar, edhe tani zëvendës ministrit të shëndetësisë, që i tha për ju, faleminderit edhe për fjalë që i tha për mua. Është me vërtet fat i madh sepse me Ilirin nuk e di a do mundeshim të takohemi kësaj here, po ja na ndodhi që në rastin e të takohemi. Provita do jemi shumë faleminderues edhe për këtë. Kurse siç e pashun sot numrat janë zvogëluar aq shumë, kështu që edhe Ilirin do ta përurojmë për këtë arritje se besoj se këto kriza kërkojnë udhëheqje, kërkojnë leadership. Edhe mendoj se ata vende që kanë leadership të mirë edhe e menaxhojnë këtë situatë pak më mirë se vende që nuk kanë udhëheqësi të mirë. Kështu që shpresoj le të jetë ky një fillim i një fundi të shpejtë me Covidin, sepse me të vërtetë na ka munduar të gjithëve edhe na është bërë mrzitshme. Edhe shpresojmë që herën e tjetër pas një viti të jetë përsëri në kushte normale. Shpresoj dhe uroj të jetë ashtu se ne nga njëra anë tani kemi edhe një virus, i faktikisht virus i cili ka pësuar mutacion dhe tani kemi një gjendje tjetër, apo jo nuk kemi tash vetëm virusin, këtë virus me cilin po përballemi, po ka pësuar mutacion. Si e komentoni ju, si është gjendja në Zvicër dhe si është tek ne? Gjendja në Zvicër është në fakt stabile për një nivel jashtëzakonisht të keq që nuk e kishim paramenduar që ne si Zvicër, një vend me shumë resurset më dha në sistemin shëndetësor, do kemi kaq vështësi ta përballojmë këtë pandemi. Do të thonë ne e stabilizuam numrat, mirë po jemi ende në mira të infektuar çdo ditë. Nuk i kam shikuar tani 2-3 ditë të fundit numrat si kanë qenë aktuale, por numrat e fundit që i mbajmë ishin 4.000-5.000 infektime në ditë. Kjo është shumë, edhe pse janë marrë masat e ndryshme, është bërë gjysëm lockdown, disa kantone janë mbyllura përsëri, nuk është stabilizuar situata, edhe natyrisht që kemi një vdekshmëri të dukshme të pacientët të moshuar edhe me faktor rreziku. Unë për vete si mjek që punoj që 16 vjet, kur nuk kam parë kaq shumë njerëz që vdesin në spitalet tona siç e shoh tani. Edhe në Zvicër mendoni se ne ndoshta tani është dukshëm, është ul numri, po e din edhe zëvendës ministri që ne kemi të vërtet jemi përballë me shifra jashtëzakonisht të larta, qoftë të infektuarve, po edhe të rasteve të vdekjes. Kështu që edhe domethënë unë besoj se
kjo, do të kuptojmë të gjithë që ky virusi nuk ka ardhur për t'u larguar. Ky virus ka ardhur të qëndrojë me ne. Edhe ne tani duhet t'i bashkojmë forcat që i kemi, të përdorim metodat që i kemi, ata që i kemi në momentin nuk janë të mira, ajo që do vi vaksina, besoj se është zgjidhja më adekuate për këtë punë, që sepse vetëm presim edhe shikojmë nalt që do rregullohet kjo situatë, atëherë kjo nuk do rregullohet as këtu, as në Zvicër, as në asnjë vend votës. Unë do shta pak e kam vështirë t'i kombinoj pyetje se kemi apo jo as një zëvendës minister këto i cili fletë do me thëmë për menagjimin e situatës në vend dhe kemi një kardiolog intervent nga Zvicra po gjithashtu do me thëmë që do flasit sot edhe për gjendjen me pandemin. Zëvendës minister, ju lutem fitimisht, një përgjigje ose një sharim se për çfarë tjetër virusi bëhet fjalë apo çfarë mutacioni dhe atë ka vend për panika jo? Do të letoj punën tënde edhe të them se edhe unë jam mjek njëse si kur kolega im edhe kjo është një menager më i madhë se e zëvenës ministrë e së ministrë në Zvicër. Ashtu, po me gjithashtu këtu keni politika që shenë në vendime këtu pashme. Mëse baj gale se ne këtë punë e bojmë bashkë edhe po të letoj edhe ty të them se lirisht mundësht në parashtresh pyetjet të dyve njësoj. Realisht në jemi mutacionin e tanishëm që e kemi, nuk balafaqohemi në mënyrë aktive. Bëjmë ato tendencët e fundit për identifikimin me PCR të virusit të ri, me të cilin është balafaquar tash Evropa deri perëndimore. Dhe si i tillë u paraqiten në disa shtete të tjera. Mutacionet e virusave të cilët e kanë për bazë RNA-n, ose acidin ribonukleik, janë një fenomen i normal për këta lloje të viruseve. Dhe ajo i bën persistent në kushtet, në ambientet e jetesës në këtë botë. Dhe kjo nuk është një gjë e cila është e panjohur. Megjithatë, ky virus i cili mutoi në Angli, i ka disa karakteristika të cilët pak edhe shqetësuan ndoshta pak më shumë autoritetet britaneze dhe autoritetet e shteteve për rreth Britanisë. Njëra ndër karakteristikat është se është ajo kontagioziteti, respektivisht ajo sasia e përqyeshmërisë mes njerëzve. Ai shumë më lehtë përqohet. Domethënë ose transmetohet prej një njeriu në një njeri, nëse e kemi shkallën e përqimit, transmitimit të sëmundjes COVID-19 që standard që e kishim 1:1, dhe me thonë kanë ndryshime dhe aty, të themi në ato parametrat, të kjo virus, kontagioziteti dhe përqyeshmëria në mes të personave është 1:4, dhe me thonë një person i infekton 4 veta. Po, bo pak ndoshta edhe ma e madhe dhe është ma shqetsuse se sa që është në realitet, për shkak të asoj se filluan që në Anglinë juglindore me një numër të madh të pacientave identifikohesht e ky lloj mutacionit. Po, analizët e fundit që filluan të dalin brengose edhe në pështetet e tjera, edhe ishte pritshmëria se do tjetë të tritët shumë shpejt numri, edhe pse ky virus depërtoi në disa shtete të tjera, ajo shkolla nuk rezultoi me rritje të numrit të pacientave. Kështu që këto janë mutacione të cilët virusi i gjatë ciklit të tij i duron dhe ndryshon gjatë kësaj kohe. Në të njëjtën kohë, një gjë që është shumë pozitive dhe optimistike është se ajo shkolla e virulencës së virusit është pak më e vogël se sa të virusi COVID-19. A ka nevoj për panik apo jo? Realisht, unë mendoj se nuk ka ko vend për panik, me gjithat, për shkak se nuk kemi shkaj bojmë. I kemi të vetëmët masat e cilët ne i kemi në duar tona, janë si që tha edhe kolega është vakcina, është masat preventive të cilët më veç janë të njoftuna, edhe më si përdori ma triadën e njoftun, distancë, lajdurët, etj. Po, kryqim, realisht është një gjamë me të cilën po fillojmë të balafaqohemi, po shpesojmë që të mos në që se nxjerrat e lashët. Shpesojmë dhe urojmë, doktor Flerimi, kohë më parë, në fakt, një dit apo dy dit më parë, nga OBSH-ja theksua se kjo nuk do tjetë
pandemia e vetme me cilët do të përballet planeti ynë, domethënë në këtë kontekst, doktor, ju lutem një koment të juajin. E sidomos u theksua fakti se duhet të investohet dhe të punohet në shëndetin publik për parandalim para se gjithash. Si do e kishit? Po në fakt, në rase shifen shkrimet që janë bërë para 5 vjetëve ose para 10 vjetëve, është parashikuar që do ketë një pandemi. Edhe është sigurisht e vërtet që ndoshtë të vi edhe një pandemi tjetër. Ne nuk dim kur do vi e pandemi. Mi po kjo më duket ka parashikime që thot që do ketë dhe do bëhet, nuk i ndihmon ajo as kujtë. Çka na ndihmon? Unë besoj se ne duhet të përmballemi para me këtë pandemi, edhe ta mbarojmë këtë pandemi, ti kthehemi përsëri jetës normale, sepse nuk duhet të harrojmë që kjo pandemi është u marrë atë shumë resursa në sistemin shëndetësor, saqë për shembull, edhe unë si kardiolog i intervent punën time nuk mund ta bëj ashtu si duhet për shkak të pandemisë, sepse në spitalin tim ku punoj, ata resursa shkojnë aty ku duhen më shumë ti në atë moment. Në këtë moment, për shembull, ne para se nisim 60% edhe 70% të shtretërve në mjekim intensiv i kishim zonë me pacientë me COVID. Do të thonë, ne nuk mund të operojmë pacientë tjerë që kanë nevojë të operohen edhe gjëra të ndryshme. Por, për këtë që thot për investimin, unë besoj se kjo pandemi na mësoi edhe diçka, sepse ndoshta në disa shtete ish ullur buxheti për sisteme shëndetësor, i që në bëllë spitale, sidomos në Angli, për shemë, unë kam punuar 3 vjetë në Angli. Në Anglia kishte një sistem shëndetësor tepër të keqë, kisha thonë, për një standarde europiane. Edhe nuk ishte çuditshme që Anglia i pësoj gjithat atë vdekur, sepse me të vërtetë ata nuk kishin investuar gjatë kohë në sistemin spitalor. Por edhe Zvicra si Zvicër e vreti që një krizë e këtill, po edhe ne nuk mund t'i përmballojmë kësaj. Kështu që edhe ne në Zvicër domethënë jemi menduar që në disa sektore duhet të rritin përsëri resursat, duhet të investojmë si shtet më shumë në shëndetësi. Edhe këta janë mësimet dhe ata leksione që ne duhet t'i marrim nga kjo situatë, ta përdorim këtë edhe si shans që ndoshta pandemia arshme ose kriza arshme që mund të na ndodhi mos na gjejë të papregatitur, po të jemi të përgatitur më mirë sepse i mësuam mësimet që na i dha kjo pandemi. 2020 që definitivisht gjitha shtetet i gjeti të papërgatitura, gjithashtu edhe shtetin toni, jo jeni dhe me të në venda si jini, apo jo pa marë parasysh që jetoni dhe punoni atje, dini mirë se si është gjendja dhe këtu tek ne, dhe nga këtu zëvëndës minister, do vazhdoni jo qështjen që ka të bëj me investimet, apo? Dhe planet? Realisht nuk mund të themi se ndo njën nga shtetet ka qenë i papërgatitur. Neve në mësën empiria, në më thënë mësojmë për njën i tjetërit. Neve, asë njënës kemi qenë papërgatitur, përshka këse kjo vërtet në erdhë si një rufe. Ne imi përgatitur për gjera normale, po jo kështu jashtë normales. Kjo është një gjera që është ende jashtë normales. Sot na vi, sa do që jemi përgatit, sot na vi prap një goditje këtil, prap do themi se jemi të papërgatitun, edhe pse të gjitha masët, të gjithë sistemi shëndetësor ka funksionuar edhe në Zvicër. Unë po e them edhe një gjë, ishe i brengosur me numrin e lartë të vdekjeve në Republikën e Maqedonisë, që është një gjë për të cilën vërtet do e analizojmë, do e diskutojmë, do e shofim më tutje, pse kjo numër ka që i lartë i vdekjeve, po kur e krahasoj me Slovenin. Numri i vdekjeve në Sloveni është dikon drejt 30%, 20-30% më i lartë se në Republikën e Maqedonisë. Të veri. Do të thënë, në atë kohë kur kishim ne 42, 44 të vdekur për një ditë, në Sloveni kishim dikon rreth 60 të vdekur. E ishte papërgatitur Slovenia, e ishte papërgatitur Anglia, e ishte papërgatitur Italia. Ne balafaqohemi me një armik të cilin vërtet ne nuk e njohim. Sa do që të përgatitësh kur nuk e njefti armikun për balë që e ke, edhe armët e cilët armiku i shfrytëzon, ti nuk mund të përgatitësh për një gjatë e cilët nuk e njefti. Edhe kjo ne e ka qërgullu dhe respektivisht ne e ka dëshmu se vërtet kjo shkencë, të cilët ne shkencën tradicionale, konvencionale, të cilët kemë su në përshkollat tona, ndë njëherë është edhe e pafuqishme ndaj kësi lojve të pandemive. Ne po mësojmë duke lëvizur.
Çdo ditë më shumë po mësojmë prej kësaj pandemie. Dhe po mësojmë si të mbrohemi, po mësojmë si të kujdesemi, po mësojmë format e reja, vaksina në fundit dhe vaksina është një vakcine cila për herë të parë në këtë rruzull toksor është prodhuar e lloj të tillë. Apo më kupton, domethënë ballafaqohemi me një sfidë të shkencës që neve na kalon pa fjalë. Ne themi jo pse shkenca në këtë botë, në këtë rruzull toksor është aq e dobët, po ballafaqohemi me një gjë të cilën është me ka shumë të panjohur. Si në sferën e epidemiologjisë, si në sferën e mikrobiologjisë, si në sferën e pasqyrës klinike, ne nuk e dimë ende se cilët janë ajo grupe njerëzve e cila është e targetuar. Kemi pas edhe 40 vjeçar të cilët kanë pa asnjë komorbiditet, kanë shku shumë keq dhe shumë shpejt kanë ndryje. Kështu që një rezime e shkurt, ne vërtet me hapat e mëdhej, po bëhemi gati, po mundohemi të bëhemi gati, nuk është ajo pa përgatitje, po goditja është shumë e fortë. Goditja është shumë e fortë dhe me armë të cilët shkenca e tanishme vërtet nuk i njeh. Besoj se tash është një farloj përvoje dhe besoj se eventualisht do të dimë në të ardhmen se si veprojmë nëse eventualisht të ndodhë një gjë e këtij dhe pak. Kur jemi të vaksinimi, shumë shtete evropiane kanë filluar vaksinën. Zvicra ka filluar apo jo vaksinimin e popullatës, e pastaj normal me punën dhe çështjen e vaksinimit shkojmë edhe te zëvendësi ministri kur mund të presim vaksinat, se kemi këtu edhe mjaft teori të ndryshme, do vinë, do s'do vinë, do vonohen, kështu me radhë, po do të dëgjojmë atë. Zvicra ka filluar javën e kaluar, edhe ky ishte një lajm i mirë. Unë personalisht nuk e pritja që ne do ta aprovojmë, se zvicranët janë zakonisht autoritetet zvicrane janë zakonisht goxha konservativ në aprovimin e medikamenteve dhe metodave të reja, por në këtë rast u treguan shumë të shpejt edhe u aprovua me procedurë normale, dhe më thë nuk ishe procedurë abnormale i aprovimin vaksinës, po u punua më shpejt se sa që do ishë punua normal. Edhe kjo është një lajmë shumë i mirë. Mi po, pasi që kemi edhe je shikuar edhe në perëndim, ndoshta edhe nga kjo pozitë një apel për popullatën tonë që është atje, edhe natyrisht edhe për popullatën tonë këtu. Unë jam i sigurt doktor Iliri do ta cekë dhe ai kët pikë. Mu më duket se ka një dezinformat jashtëzakonisht të madhe. Edhe kjo nuk është veti vetëm e shqiptarëve, edhe zvicranët janë shumë konservativ. Në kuptimin që janë refuzues të vaksinës. Kjo është një diçka që është e njohur. Në ta them si shembull, në spitalin ku punoj unë, vetëm 18% të infermierëve vitin e kaluar janë vaksinuar për gripin sezonal. Dhe më thënë për një vaksin që dihet që moti, që funksionon mirë, që nuk ka efekte ansore negative shumë të mëdha, edhe staf shëndetësor në spital, një spital shumë të madh, vetëm 18% të personelit shëndetësor janë vaksinuar. Dhe më thënë, ne kemi edhe në stafin mjekësor, edhe në stafin të infermierve, kemi shumë njerëz që janë skeptik ndaj kësaj teknologjie. O nuk e di tani prej ku vjen ky skepticizëm, por ky është këtu. Edhe këtu ne duhet të bëjmë gjithçka dhe besoj edhe këtu është pyetja e leadershipit që popullatën tonë këtu edhe jashtë të japim një udhërrëfim të mirë, sepse besoj ne nuk ka zgjidhje tjetër përveç vaksinimit për këtë krizë që na ka kapur. Zëvendës Ministër, kur do na vinë vaksinat? Sa do jenë ato, do jenë të mjaftueshme jo? Dhe pas kësa ju lutem, si do i bindni qytetarët, sidomos një pjesë të madhe të cilët janë skeptik për të vaksinuar dhe kanë teoritë veta se nuk do jenë të shëndetshme për ne, kanë ndonjë prapavije kështu me radhë. E dini edhe vetë tani mos ti promovojmë teoritë konspirative të një pjesë të rregulla e parë dhe principi i parë që do e promovojmë është se vaksinat nuk janë obligative. Do me thënë, asnjëri nuk do të obligohet që ta pranoj vaksinat. Edhe është një gjaqë të cilën ne duhet publikisht të themi, edhe do e themi edhe mënyrë permanente se askush me zorë kërken nuk e shtin të pranoj vaksinat. Për dalim nga ato vaksinat të cilat janë, do me thënë, obligative, ne kemi apo jo edhe një kalendar? Qëndrimi momental i autoriteteve shëndetësore në Republikën e Maqedonisë së Veriut është që të mos obligohet askush të pranoj vaksinën. Në qoftë se nisem prej vete,
Unë të them me bindje të plot se mezi po pres të arri vakcina këtu. Jo vetëm për vete, të e thashe edhe pare disa ditëve dhe publikisht, në që fëse mjepat mundësia, unë i pari do kisha dash që ta pranoj vakcinën, kur të mrije këtu. Po e thom edhe tash, edhe do e thom edhe prap. Edhe do e pranoj në që fëse mjepat e mundësi. Po, mezi pres që këto vakcina të arrinë, në që fëse ma jope një vakcin e cila është destinuar për mu, unë do e kisha dhonë nonës dhe babës tim. Tanë, aty ku vërtit ka nevoj të domosdoshme që të pranohet kjo vakcin. Kjo nuk është një fjalim bindes për populatën që duhet i bindit të gjithë se vakcina është e mirë, për kundra si. Unë, ne ende nuk i njofim, dhe me thënë, këto asë rezultatet e vakcinës, nuk kemi dëshmi të më dha respektivisht punime klinike në të cilet ne e dim se vakcina është efektive në 100% me sigurit të madhe. Po shpresojmë se kjo do tjetë arma, me që është e vetme për momentin, kjo do tjetë arma më rëndësishme në luft kundër kësaj. Në fund të fundit, në viteve 70-a kemi pasë epidemi të variolës. Në atë kohë, po mos kishin qenë këto vakcina, unë prapo e thëmë se vërtet njerëzimi këtu nuk do eksistonte, në këtë formë që jemi tani, në këtë numër që jemi tani. Sigurisht se ka pas periudat të gripit spanjol që ka ndodhë historikisht para një shekulli, edhe atëherë kur është shkatruar 1% e madhe populatës në botë, se ka qenë pa vakcina, po atëherë është bo imunizimi dhe imunizimi natyror, edhe ka vlejtaj ligji regulli më të fortit, kush është i fort, do e mbjeton, kush nuk është i fort, do shkoj. Ne tash nuk jemi në situatë kur ne do mundemi t'ja lejojmë komoditetin vetës, ta provojmë se cili është më i fort dhe të bëjmë selektimin natyror, se më të fortit të mbjetojnë, ato që janë pak më të lisht le të shkojnë. Ne kemi pacientët e cilët e din, Florini më s'ti përzihem në këtë laminë ti, kemi pacientët e cilët janë me hipertensione, me diabet, me hiperholesterolemi, me plaka aterosklerotike të mbushuna në të gjitha anët, dhe ato jetojnë një jetë e cila mund të them se është shumë kvalitative, me intervenime të vogla e tjere tjere. Ato janë targeti i COVID-it. Unë them se, po më duket sikur me lupë po i kërkon ato njerëz të cilët e kanë pak imunitetin, pak më të dobët, edhe po i kërkon si të themi, si me një zmadhus të madhe dhe po identifikon edhe po i godet ata. Kështu që, realisht, vakcinat, unë vërtet jam shumë optimist se do arrinë shpejt. Nuk do them. Desha ndërhyj se shofë që gjatë gjithë tri herë ju pyeta kur do mbrinën dhe nuk kam përgjigje. Po, mendoj se vetëm një herë më pyeta, më jenë keqë. Në regullë, po, e talon ashtë, do e kthejmë reprizën, do e shërim sa e pyta. Po, një herë, ndëgjoha se po më pyetë për kur do vinë. Vërtet është shumë pyetje triki, jo që po mundohem ti iki, po nuk e din askushi për momente, se qëfar date dhe kur do mbrinë këto. Si qeveri e Republikës e Maqedonisë, jemi përkushtuar, jo vetëm me mehanizma të vegjel, jo vetëm të lishojmë disa kompani që të komunikoj me nëjë kompani tjetër që të arrinë vakcinat. Po, vërtit, edhe si Ministri e Shëndetësisë, po edhe si Qeveri e Republikës e Maqedonisë, jemi të përkushtuar që vakcinat të arrinë sa më herët. Shfrytëzojmë të gjitha mehanizmat të cilët i kemi në dispozicion, mehanizmat diplomatik, kontaktet, personale dhe lobimet e ndryshme që të mund të sigurojmë vakcinat. Është fakt se ka fillu të jemi lajmi djeshëm që në Evropë filloj të derdhet vakcina në përpopulat. Po jo, vetëm që edhe dëshmitarë që edhe në zvijeku të regon të... Po, njeve nga ka bërë pak tash të padurushëm. Në punë këptan se qdo moment. Po, qka të bëjmë se nuk jemi në një komunitetin evropian, në unionin evropian, në bashkimin evropian. Dhe të vetëmi mehanizëm oficial, legal, që në të cilin ne qysh moti e kemi bërë këtë rezervimin dhe parapagimin, është COVAX mehanizmi, i cili është një mehanizëm në kuadër të bashkimit evropian, që bën distribuimin e vakcinave dhe ato në mënyrë sistemore dhe proporcionale me shtetet në bazë të numrit të populatës. Po që të mos e presim atë COVAX mehanizmin,
ne përmes shteteve të cilët janë në komunitetin evropian dhe të cilët e kanë të drejtën që të komunikojnë direkt me kompani që i prodhojnë këto vaksina, kemi bërë kontakte, të themi me Greqinë, me Polonisë fillimisht, po edhe me Bullgarinë, kjo ishte më aktuale, e cila na premtoi. Kut? Edhe cila na premtoi në mënyrë oficiale, zyrtare, në parlamentin e Republikës së Bullgarisë, se vaksinat një, se një pjesë të vaksinave që do t'i arrin shtetit të Bullgarisë do t'na i dhurojë neve. Me thonë, po shfrytëzohen të gjitha format e komunikimit që të mund të fitojmë sa më herët vaksinat. Por ende sonte të smundemi datë së sigurt ose muajin, kush flet për mars. Po, të kishim pas një datë të sigurt, unë do e thirrsha emisionin special këtu të provitës. Vërtet është një edhe unë mezi po pres që ta kem një datë të sigurt që të kemi, për shkak se vërtet ndjej se kjo është një shpëtim për ne, të gjithë për ne. Me të flerë, COVID-19, Zvicra edhe ju si mjek keni trajtuar pacient apo jo edhe me COVID edhe krejt. A mundet eventualisht një sqarim e në adhon se qëfar pëndodh ju, dhe me thënë si një mjek si e komentoni gjendjen. Jo gjendjen, po thjesht qëfar pëndodh me organizmin e një personi kur preket me COVID-19. Te ne shpesh përmendet PCR-ja, didemerat, e jo, para se tini në emision, ju qeshet me mu, thamë keni lodh me këto didemerat, se tha te ne nuk i përmendim atë shpesh edhe disa gjëra tjera cilat ndoshta nuk janë shumë për publikun, po ja, çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Edhe ju lutem tash ndoshta edhe pse është zëvendës ministri këtu jeni publik, a mendoni se edhe ne kemi trajtimin e njëjtë si vendet e juaja apo a dallon diçka? Unë këtu mund të flas edhe si mjek edhe si fakt si pacient, pasi kam kaluar Covidin, kjo është shkaku që s'kam maskë. Qoftë kaluar, janë mirë që vetëm për ditë të kishit kaluar shumë lehtë. Është shumë interesant sepse ky Covidi është një farë kameleoni që ka fytyra të ndryshme. Për shembull, dhe sigurisht kjo varet nga ajo se si reagojmë ne ndaj Covidit, më pak se sa si na sulmon Covidi neve. Në rastin tim, për shembull, unë pata vetëm kokdhimbje edhe pak lodhje. As temperaturë, as kolliqe, as një farë tjetër. Shkaku i vetëm se u testova ishte sepse e kisha testin aty afër. Kur nuk di kishte do kisha shkuar të bëj testin te ai konteneri që është instaluar para spitalit ton, sepse mendoja që nuk e kam. Po fakti që e kisha aty një shok afër zyrës time, që i kisha ato testet e shpejta, thash, bone me këtë testin, ndoshta e kam. Edhe ajo na mësoi edhe mua këtë leksionin që ne do të testojmë sa më shumë edhe kur nuk besojmë që ndoshta mund ta kemi, ose un kam pasur raste që ka ardhur pacientja prej ka qenë në Maqedoni shembull 6 javë, është kthyer në Zvicër, edhe ka një problem zemrës të njohur, edhe më thirr mua thot do të vinë në konsultim, vjen mos 2 javësh në konsultim në termin në ambullantën time, edhe thot pata probleme frymarrje dhe pa kokdhimbje. E shoh zemra ishte në rregull, e bëjmë testin, pozitiv. Me antitrup, tha, për kishë qenë pozitiv. Dhe më thonë, kjo është këta në ata simptomet e buta që i kanë pasur shumë njërë, se ndoshtë edhe shumë më shumë njërë se kanë pasur Covidin, edhe nuk din që e kanë pasur. Mirë po, problemi më i madh është kur preke mushrit. Sepse, mendoj, kene kemi pasur edhe raste me miokardit të rand, dhe më thonë infektim të muskulit të zemrës, kemi pasur raste edhe me probleme cerebrale, mirë po këta kanë qenë, këta e në minoriteti i rasteve që kanë lënë pasoja afatgjata. Problemi më i madh janë mushkrit, edhe kur janë sulmuara mushkrit, atëherë mund të them që edhe te ne në Zvicër, pacienti e ka bërë atë kaskadën e vetë që ka prit do ditë në shtëpi, ka shkuar pastaj në spital, është sistemuar në repartin normal, do më thënë ku është përdor pak oksigen, pastaj është shtuar doza oksigenit, është dashur të kaluaj në mjekim intensiv, ka kaluar 2 javë, 3 javë mjekim intensiv, edhe ka vdekur. Do më thënë, kjo kaskat ka ekzistuar edhe atje. Unë nga ambulanta ime kam humbur 5 pacient, që kanë qenë, si e tha Iliri, që kanë funksionuar mirë deri atëherë, mirë po kjo Covidi ka qenë ajo që atë sistemin që e kam pasur në balans deri atë moment e ka destabilizuar, edhe kur i ka prekur mushkrit, ajo kaskada ka qenë e tillë që ata pacient edhe nuk e mund çka të bësh. E tani për trajtimet, unë besoj se kur vjen puna në mjekim intensiv, ato trajtimet janë ndoshta pak më specifike, por edhe më të vështira. Kurse, deri kur vi puna aty, unë për shembull nuk përdor asgjë. Sepse mu duk kështu e tjepër, sepse nuk ka në fakt evidencë mirë që duke përdorur vitamin D, C, që ndosha ndihmon
5 ceke që ndosha ndihmon, mu më duk kjo shumë si shalatanizm, ma shumë edhe unë për vete nuk përdora gjë. Edhe e kalova mirë, kështu që nuk do kisha thanë që njerëzit, deri sa janë në shtëpi dhe janë mirë, mos shkonit matë një dedimirë gjoditën, se mua më shkojnë në ditët 4-5 vetë në Facebook, dedimira që janë rritur. Okej, okay, janë rritur pak, mirë, dil pak hec, pisa më shumë ujë, ndoshta kur janë rritur shumë, do marrësh një fraksi parin për holtimin e gjakut, do kisha thënë, aspirin nuk ndihmon sigurisht, do më thënë janë qelur, janë hapur disa tema, kështu ku nuk kena evidencë mirë. Jo, po, edhe rjetet sociale e bëjnë të vetën, e dinë edhe zëvendës ministri se ne punojmë dhe i trajtojmë pacientet këtu me protokolle, cilat edhe në vendet e zhvilluara, do më thënë, është një farë lloj protokollin bastet të cilave pacientet trajtojmë, po kemi probleme, nuk e di si qëndron në Zvicër, ne kemi pacient që trajtojmë fillimisht në shtëpi, nga mjekuam, pastaj kemi pacient që insistojnë dhe vetë fillon të trajtohen qoftë me ushqime, qoftë me antibiotike, kështu me radhë. E gjithë kjo, do me thënë, përshkakton ende, nëse nuk gaboj, probleme. Nuk e din Zvicër si është, zëvëndësi e din shumë mirë që tek ne, do me thënë, është problem shkuarja në spital, se shumë kush edhe nuk po dëshiron të shko në spital. Ju si një mjek i Zvicrës, që sfarë do kishit këshiluar, se zëvëndës ministri ma mërmenja do e kemë sërish pas viti 3, kur do na promovon apo jo vaksinat, ose do na je frisi, e të shdoj rastin të madhe ca informacione. Që unë besoj se derisa nuk është puna për spital, mos shko në spital. Spitali kur nuk është vendi mirë, kur nuk ke nevoj për spitalin. Edhe, ndoshta kjo nuk ka të bëj me Covid-mi, po këtu qka nuk më pëlqen, edhe këtë do të athem, ju për ti edukuar njërëzit, po në një mjërë të apoj me di, një këshil, kur pacienti e bën këtë doktor shopping, doktori 1, 2, 3, 4, 5, atëherë asë doktori 1, 2, 3, 4, apo 5 nuk e merë përgjësin të e pacient. Unë pacientve mi, shemull u them që kur vinë të unë, edhe kur i marru në dorë, unë i baj gajle. Do më thonë me atë pacient merëm, sepse ajë është, ajë më ka besuar mua, edhe këtë përgjësi unë e marë me seriozitet të madhë. Problemi është që ti kur shkon të mjeku një, edhe ajë qefti që ke pru letrat për mjekve 3, 4 apo 5, edhe ajë thotë, oke, këj do shkoj edhe të qitri. Kështu që do ishte mirë ti këthemi prapa asaj përgjësis, asaj lidhjes mjek-pacient. Unë jam pacient jytë, kujdesu për mua, unë besoj ty, edhe ti më bangajle tash mua, edhe nuk shkojnë tjetër, ti të kujdesish për mua. Në thi si e komendon dhe ilje. Ashtu është problem radikal dhe kryesor këtu të ne është të themi pamundësia prej momentit kur pacientet hynë në për spitale që të komunikojnë me familjarët. Edhe më pare kemi pas atë problem, po me një farë mënyre nuk kemi mujtë me një të zidhem në mënyrë shumë rigoroze, për shkak se të ne është kërkesa e madhe që pacienti sa gjatë periudës që është i sëmur, është i operuar, të vizitohet nga 200 pacienta. E tash, erdhëm me një situatë, kur vërtet nuk mund të vizitesh, një person të cilin e ki të dashur, një person të cilin e ki nda jetën. Edhe ndoshta, ka ndodhë që ndarja dhe hyrja në spital ka qenë edhe ndarja e vërtet e përjeqme në këtë botë, me atë të afer. Dhe kjo e ka bërë këto vdekjet e cilët janë prej Covidit shumë të të mërshme, në aspektin psikologjik dhe social, shumë të padëshirushme. Dhe ka njështë të cilët, kur i përmend spitalin, rënqethen dhe nuk dojnë të ndëgjojnë që të shkojnë në për spitalin. Në ka ndodhë shumë familjar, burë dhe grua, që e kanë humë njërin nga partnerët, dhe janë të moshës më të shtyrë, nuk kanë shkuar në spital vetëm për këtë përshkak të kësaj arsye. Përshkak se janë ballafaqur më lehtë me vdekjen, se sa të shkojnë në për spital. Bindja ime është se, po, vërtet, ne nuk duhet të shkojmë në spital që të stërngarkojmë sistemi shëndetësor, po, vërtet, është e pa kuptim të bëhen dedimerat e çdo pacient, edhe ato në çdo ditë t'i bëjmë hemostazë, dedimerat, e tjere tjere, dhe erdhëm deri të një situatë kur në Maqedoni ne nuk ishim reagensa për dedimerat, s'dia e din. Unë kam dëgju se në bot ishte vetëm një prodhusi reagensave për dedimerat. Ashtu kam dëgju, nuk e di edhe unë sakt.
Po derisa e hulumtum pa këtë problematik, vërtet nuk ishte dedimer, reagenca për të bërë dedimerët, jo vetëm në Maqedoninë, po edhe në krejtë regionin. Nëse është një fazë që u ballafaqum lehtë, edhe me intervenime të shpejta, po sidoqoftë të jetë, njerëzit janë të fiksuar me ata dedimerët, me atë hemostazë etj. Që e përmendë, një gjë për të cilën vërtet nuk ka nevojë të bëhen në format e lehta. Klasin për format e leta, se me gjithat mirë për e dinë, e tash, dalimi mes formave të leta, formave të mesme dhe formave të rënda, është shumë vështirë të bëhet nga vetë pacientët. Ne kemi establuar një komunikim të obliguëshëm me mjekun anë. Do me thënë, gjdo pacient dhe duhet këtë qasje telefonike të mjeku anë, të mos shkoj, po të i tregoj simptomat në mënyrë me telefon mjeku tom, dhe ajë në bas të simptomeve që i ka, në bas të parametrave të cilët mund të objektivizoj sa do ku do në telefon, ajë identifikon, a ka nevoj me algoritëm e kemi, a ka nevoj të bëjt test, dhe a ka nevoj të shkoj në spital, dhe të kërkoj prej qendrave të COVID-it të gjej vend në për spitalet tona. Jo gjithmonë kjo gjë ka funksionuar në mënyrë perfekte, jemi dëshmitar të problemeve që her pasere paraqiten dhe janë vërtet të shumë të pakanshme një pacient i cili është me pneumoni të mos mund të gjindet në për këto lavirinte. Po, gjithmonë në mënyrë permanente kemi pas vendet të lira në përspitalet, ajo si menajment që kemi mund të asigurojmë është të kemi vendet të lira të mjaftushme për pacientet në përspitale, në Shkup dhe në gjithë Republikën e Maqedonisë. Raportet gjithë mëngjes që i fitojmë nga shërbime tonë, të regojë se gjithmonë kemi qenë së paku 23 vende kemi pas të lira me kapacitete shtuse të cilet brenda ditës mund të transformojmë në qendrat të COVID-it. Zëvendës Minister, ka ndonjë gjë për cilën për shembull mendoni se ja vlen të theksohet në provita e që e keni mësuar, kur thamë e keni mësuar ne si menaxhues, apo ju si menaxhues të sistemit shëndetësor rreth asaj se ku ishte domethënë problemi kyç? Mos kthehem prapë për ditjen e numrit, qoftë ditar po. A ka diçka që domethënë mendoni se veç e mësuam ne për virusin, përveç që gjatë gjithë kohës theksojmë se domethënë ka ca target grupe të cilat i sulmon? Shumë leksione kemi mësu nga ky virus. Shumë sime na kemi mësu edhe besoj që libri epidemiologjis, libri infektivës do begatohet me një kapitull të ri, të rënd, shkenca, do kemi milionat doktoratura të cilët do dalin shumë shpejt prej kësaj eksperiencët të cilët e kemi pas prej virus. Punime shkencore ka miliona tash, mës të miliona, po qindra, ndoshta të themira, punime shkencore të cilët jemi gjdo dit i lezojmë. Gjdo tit në arrim punime shkencore të ndryshme. Deri sa në fillim, ibuprofeni ishte problematik, të gjithot se kishte një farë punimi shkencore se në Vjenë pacientet të cilët kanë marë brufen, janë kalojnë shumë ma keq, kalojnë shumë ma keq, dhe me thonë, ajo u dëshmu se nuk ka lidhje. E tjerë, e tjerë. Ka punime shkencore të cilët janë të vërteta, ka punime shkencore të cilët janë edhe të cilët kanë arritërit e ato konkluzioni, po se di që shkanë arri. Që që kemi shumë gjera për të nda, kemi shumë gjera të cilët nga kam su kjo shkencë, jo vetëm në trajtimin klinik, po edhe në trajtimin, edhe në qasjen epidemiologjike të pandemive në botën moderne. Se tash jemi në moshekulli 21, nuk jemi moshekulli 20. Edhe në botën moderne, kjo është një qasje, du të jipët qasje moderne, këtyre, si thënë, pandemive dhe epidemive. Ne do kemi shka të flasim shumë, do kemi si të përgatitemi shumë, se ne po jetojmë, mire thamë, ne po jetojmë me këtë virus, edhe do jetojmë me këtë virus, edhe do duhet të balafaqohemi qyshën fillim, unë bile pak më duke që dishme zonja premjere e Gjermanis, Angela Merkel, e tha se do duhet të balafaqohemi se do jetojmë me këtë virus, do duhet të balafaqohemi se shumë të afër tanë do vdesin nga ky virus, dhe do duhet të balafaqohemi se shumica prej nesh do e kalojnë këtë virus. Në me thënë, edhe ne po mësojmë prej një gjë që na erdhi prej lindjes së largët, edhe thamë, o, çfarë të merë është kjo, ne po balafaqohemi, tash kur ulemi në tavolinë, një e treta, dy të tretat e njerëzve të cilët ulemi në një tavolinë, janë
njerëz të cilët e kanë kaluar virusin. Edhin edhe numrohemi, thonë ti ke kaluar, ti s'ke kaluar, ti u luftu afër mua. Tash ti që s'ke kaluar ulu atje pak më larg mua etj. Ja, as konkret nuk e mban maskën, s'ka nevojë. Jo, jo vetëm jo, jo vetëm për këtë. Ne për shembull eventualisht ti rrezikojmë sërish për sritet prap apo jo? Cili është komenti mjekëve zviceran? Po, po edhe kjo është shumë interesant sepse në fakt këtë përgjigje nuk e di askush. Po unë kam pasur tani kanë kaluar ndoshta 4 javë, kështu që besoj që kam ende imunitet të madh ndaj kësaj. Mi po kjo reinfektimi, vetëm se është përshkruar një rast që ka ndodhur reinfektimi. Kjo nuk do të thotë që kjo do jetë rregulla në të ardhmen. Thjesht ne nuk i dimë këtë ende. Të lidhem ndoshta aty te pika që e ceku doktor Iliri, domethënë kjo Covidi ishte dhe shans për shumë shkencëtar ose mjek të thonë, them, gjysmë shkencëtar publikojnë çka mos për Covidin. Sepse, nuk e di a e mban mend, ishte një bileshin shkencëtar doktor zviceran me 3 autorë tjerë, publikuan në Lancet, që është gazeta mjekësore më prestigjioze në botë. Edhe ajo doli që ishin pas do javësh, doli që ishte fake. Do më thënë, ata numrat ishin komplet të fabrikuara, edhe ajo duhet ta tërheqi atë punimin shkencor, bile për pak edhe duheshe ta humbi vendin e punës, sepse është shef një klinik të madhe në Zvicër i kardiologjis, por disi nuk e humbi vendin e punës dhe shpëtoj. Kështu që kjo ka ofruar mundësi që njerëzit profilohen me Covidin, edhe prandaj nuk duhet edhe të besojmë gjithë shka që ka publikohet, që për shemb një thot vitamin D ndihmon, edhe ai mbledh disa punime dhe thot po mund ta vërtetoj këtë me, po në fakt nuk, sepse nuk kemi pasur kohën të bëjmë shkencë serioze me një smundje që na erdhi. Po nuk e di, po prandaj po them edhe qytetarë, doktor, nuk e di, më merr mendja se edhe tek ju atje ku jetoni, domethënë edhe punoni, kanë të njëjtin problem. Shumë informacione ndoshta ca të valide, ca thjesht të shkruara në rrjetet sociale dhe kjo po na e bën edhe po na e vështirëson, më merr mendja, zonjë ministri edhe ju, vendimin tonë për shkak se si të parandalojmë ose si të trajtojmë të shkojmë në spital apo jo, e kështu me radhë. Por a mund të them diçka këtu? Po, po, këtu duket është këtu është tamam ai momenti ku ne për këtë smundje të re, unë për shembull në vendin ku jetoj i besoj ministrisë për shëndetësi. Sepse unë u besoj atyre që kujdesen mirë për ne. Edhe unë besoj që duhet edhe në këtë vend tjetë që ne ata rregullat ose që prodhohen edhe që thotë kjo kështu duhet të bëhet, ne edhe këtu do të themi u besojmë autoriteteve shtetësore, se përndryshe ti humbesh kompletisht në këtë botën e plot me informacion po edhe me dezinformacion. Zëvendës ministri, këtë tim? Shif, është shumë e pakanshme të falinderit për temën që adresove, është shumë e pakanshme që ne të themi për vete të lutem besom që ka po flasë. U kuptan se atëherë më vetëm arrim në faktin se balafaqohemi me një pabesi. Realiteti është se vërtet masat dhe protokollet dhe të gjitha gjërat të cilët Ministria e Shëndetësisë i ka marrë duke i analizuar në një periudhë shumë të gjatë, duke i shtrydhur të gjitha diskutimet nëpër Komisionin për smundjet infektive, që ta gjejmë atë mesin e artë. Ku edhe nuk do i dëmtojmë qytetarët, edhe nuk do i mbyllim, nuk do shkojmë në lockdown, si kur që shkuam në fillim, dhe me thonë si mas më agresive sociale, po edhe nuk do të shkojmë në një rritë, në një tolerancë të madhe, ku do balafaqohemi me një formimin e klasterave dhe transmisionin e sëmundjes. Kështu që, si do që të themi, ne e kemi gjithë gjithmonë atë minimumin e domosdoshëm. Minimumin e domosdoshëm. Nuk është problem. Minimumin e domosdoshëm në të cilën ne duhet patjetër të ndërmarrim ato masa për të mbrojtur shëndetin publik. Dhe kur gjendemi në këtë situatë, pse të mos respektohen ato masa? Kur ne kemi toleruar që të mund të dalim nëpër kafe, apo po ti respektojmë të gjitha protokollet. Po, ti respektojmë të gjitha protokollet. Jo, nuk ka problem, është periudhë Covidi, kështu që nuk është problem. Nuk e në shkimë që është atë njemi drejt për drejt. Që ta dhe dezinfektohemi pak. Kjo ka të bëjë lirish mundë një dajri një. Po, kjo besom një ka të bëjë me maske, dini se kjo është e pa bukët, po edhe po është rëndë dhe të klasë edhe në reflektora me. Gjithmonë, prapo e thomë se ideja ka qenë që të mbrohen qytetarët nga masët e panevojshme dhe
kupton, restriktive dhe të mos paraqiten pak nërësi, si kur që u paraqiten në shumë vendet të botës, si kur që u revoltuan shumë gjytetare dhe thamë se po na futni në burg, si kur që u rritën në mërë e tjerë e tjerë. Ta që si të rritë mund vitit festat kemi a hengje, ndoshta është ndaluar, se nuk i di edhe të ju ma mërmenja që po, por ma mërmenja që prapë shumë kush do është që zonë rasi dhe do të këshilat në këtë drejtim. Si e komentoni? Në Zvicër janë maksimalisht 10 vjetë që mund të takuar në hapsira private, edhe unë besoj se 10 vjetë janë goxham njaft për edhe për të pasur kohë të mirë së bashku, nuk ka nevoj të mblidhemi bashkë në këtë kohë, ka tani ka 30 vjetë, ka 30, ka 20 vjetë. Kështu që unë besoj se ne duhet të munduemi edhe disa muaj të limitojmë vetë vetën tonë, që kjo të tejkalohet sa më shpejt. Për gjithë është e dhimsh me këj limitim, mi po besoj se duhet të përmbami regullave, sa mundemi. Kjo nuk mund ndoshat bëhet në përpikshmërinë e fundit, por në rase munduhet se cili prej nesh të arrit 80% atyre regullave, të më thënë prapë kemi arritur shumë. Kështu që kjo është këshila ime që të përmbami që ty në regullave edhe disa muaj edhe që presojmë që sidomos për ne grubeqara që verat bëhet prapë mirë, të fillojmë përsëri, të vijmë me numër të madh, flasësht edhe në emër të gjithë bashkëqytetarëve të cilët me të vërtet disi janë djegur, unë nuk kisha ardhur një vit në shtëpi edhe kjo ishte shumë sepse është me të vërtet një ndjenjë keqe që ti shkaq larg edhe mos mund të vish, kështu që mundohem edhe pak edhe për nderin tonë edhe për hir tonin që përsëri t'ja fillojmë jetën normale. Zëvendës ministër, në 2021, në vitin vi, eventualisht keni ndonjë plan se si do të funksionojnë në institucionet publike, do kemi dhe me thonë qendra tjera COVID, apo eventualisht keni ndonjë plan, ja tani jemi minutat e fundit e misionit, si do të menagjohet situata me COVID-21, a do jetë gjithë qka si qka qendiri tani, apo ndoshta na prendoj një ndryshje? Shif, shofim e bëjmë. Plane e afatgjate nuk mund të planifikohen me këtë situatë që i kemi. Seriosisht nuk mund të planifikojmë, ne mund të para përgatitemi dhe të kemi ndë një strategji të punës në qofë se ne kemi ndë një sulm prapë nga ose një valë të tretë cila po paralajmërohet ose ndë një situatë të tilë. Po ne plane konkrete nuk mund të bëjmë. Në fund të fundit, sulmi, po me një farë mënyre nuk është brenda një dite të paraqitën 1 milion të sëmurë. Që pasaj të kështë? Ne po e kemi, kur fillan valja, ne faktikisht kemi hapsin 2-3 ditore kur ne mund të përgatitemi. Edhe realisht ashtu po veprojmë. Kjo sëmundje në aspekt epidemiologik dhe organizativ, neve na duhen vetëm në institucione shëndetësore të cilet nuk i posedojmë në disa institucionet, të kemi vetëm oksigen për pacienta i cili është në nivel qendror. Po edhe mos ta kemi të centralizuar këtë oksigenin, ne e sigurojmë për mes bocave. Dhe dëshira ime ma e madhe që është mos arrim në skenarin italian ose spanjol. Dhe shka do që të ndodhe, ne do të dëshirojmë që të mos në mbetin pacientet jashtë spitalit. Një gjatë të cilën realisht në vende edhe shumë më zhvilluar e se ne, ka ndodhë. Jo pëse nuk kanë ditë, po ka ndodhë për shkak se ndoshta i ka ikë një ditë dy përgatitja për një kësi situate të rëndë. 2020-a gjendja me pandemin ndikoi që të mos realizohen shumë reforma në sektorin të shëndetësisë, të cilat dikur i keni paralajmëruar, ndoshta ju se ju nuk ishit atëherë zëvendës ministre, po ministri zëvendës tjerë. Se vdia bota unë alë, 2020-ën. Ne se po ju pyrës eventualisht, po unë. Jo, sinqerisht po të thëmë, unë këmë diskutu edhe me kolektemi në vjeshtën e 2019-ës. Unë nuk ka pas vikend ku nuk kam qenë dikun në për kongrese botërore, duke prezentuar, marë pjesë. Thuaj se gjdo vikend ka qenë i angazhuar në për kongrese takime. Unë këtë vit prej vjeshtës, unë kam pas disa takime vetëm prezentime online, dhe ajo është ngjull, bësë shpesoj edhe online, e cila nuk e ka atë shpirtin e prezentime që e ke para një auditoriumit të madhë. A unë kuptan? Dhe nuk flasim tashmo për projekte, flasim kohana u ka nalë,
sikur ata që kanë marrë pjesë në luftë dhe e dinë se 3 vjet të luftës i kanë hup ose 2 vjet të luftë i kanë hup prej jetës. Ne de facto prej jetës normale na u kanë nal ky vit 2020 që është nal, edhe të gjithë jemi ballafaquar me atë fund. Edhe nuk presim se do kemi reforma të çuditëra do bëjmë në shëndetësi në periudhën kur ne ballafaquhemi me një problem substancial të sigurojmë vende për pacientët të cilët janë me grip. Për fund tani ju ngelet nga 1 minutë nëse kemi edhe aq. Thjesht qofta jo dhe një këshilla, po të farë ju flenë në zemër në adresë të shikuesve të provitës, të emisionit të fundit për këtë vit. Jo, unë s'parë një falemderit ty edhe njëherë. Ishte klasi. Falemderit edhe doktor Iliri që patëm mundësin të shihemi, edhe ju uroj të gjithve një fest prapë të mirë të fund vitit, që ky vit të kaloj sa më shpejt edhe viti arshëm do filloj keq sepse kriza ende nuk e mbaruar, mirë po spaku që presojmë që do mbaroj mirë. Kështu që të gjithëve urime dhe shëndet të mirë. Zëvendës Ministër, në adresë të shikuesve, e keni parasysh që ndjekin edhe kolegët e juaj edhe mjekët, prej mjekësisë primare deri në atë terciare, jeni zëvendës Ministër në fund krejt. Unë së pari dëshiroj që të shfrytëzoj këtë periudhë para vitit të ri, që të uroj të gjithëve shikuesve një vit të ri dhe festat të cilët janë të lidhura me këtë vit të ri, që kanë festa të hareshme dhe shfrytëzojnë në të njëjtën kohë rastin, a kjo më ndodh këto muajet e fundit në çdo shfaqje publike, i lut të gjithë qytetarët që të respektojnë këto masa, të respektojnë këto protokole dhe të mundohen të jenë sa më të përmbajtur në shfrenime të cilët të gjithë i dëshirojmë, në hahengje të cilët të gjithë i dëshirojmë. Po, ja që e keme edhe një dritë jeshile në fund të këti tunelit të zi, e shpesojmë se po na vjen vakcina ka daldale, shpesojmë se po e mësojmë edhe na pa këtë sëmundje, edhe shpesojmë se nuk do t'jeme aqë shumë paranoik dhe fobik ndaj kësaj sëmundje. Ndaj, i uroj të gjithëve që të kenë festat të hareshme, po në numër sa më të vogël, edhe në kontakte sa më të vogla. Ju faleminderit shumë. Ishte kënaqësi që kemi në këtë emision të fundit për këtë vit. Shpresoj se në emisionet e ardhshme do kemi lajme shumë të mira dhe ndoshta nuk do flasim me maska në gojë, por ngelet të shpresojmë dhe uroj që do bëni çmos që edhe neve. Po jo pa Florinin këtu. Rregull. Gjithmonë ta kemi. Faleminderit. Faleminderit doktor Florin. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve sinqerisht që edhe gjatë këtij viti ishit bashkë me provitën, unë ju uroj një vit të mbarë, por para se gjithash dhe doja edhe unë një këshidhë në adresë të juaj, në respektoni masat e mjekëve, ashtu si që po mundohem edhe unë, qavarësisht se kolitem apo jo në emision, unë prapë duhet të mbaj maskën, nga se sugjerojnë mjekët mbani distant dhe kujdes gjatë festave. Qofshit shëndosh edhe vitin arqë. Qëtë.